Turizmi po shënon shifra rekord sipas të dhënave të fundit të Institutit të Statistikave, vetëm në 6 muajt e parë të vitit, kanë hyrë në vend rreth 3.4 milion shtetas të huaj, duke u rritur me 33% më shumë se kundrejt të njëjtës periudhë të vitit që lan pas. Ndërkohë vetëm në qershor, hyrjet e shtetasve të huaj arritën në 1 milion vizitor. Me këto statistika, sektori i turizmit po përjeton vitin më të mirë historik, jo vetëm në më shumë turist në numër, por edhe në të ardhurat të gjeneruara prej tyre. Në tremujorin e parë të vitit, prurjet nga turizmi sipas Bankës së Shqipërisë arritën në 624 milion euro. Peshën më të madhe vijon ta mbaj turizmi shqiptarës pasi hyrjet e vizitorëve nga Kosova arritën në mbi 1.3 milion në pjesën e parë të vitit, rreth 330 mijë më shumë se 6 mujori i parë i vitit 2022. Rritjet e ndjeshme kanë shënuar edhe turistët nga Amerika, Europa Perëndimore si dhe Azia Lindore e paqësori. Por të shumët kanë qenë edhe shqiptarët që kanë dalë jashtë vendit. Statistika tregojnë se 3 milion shqiptarë udhëtuan për tek kufirit këtë periudhë, shifër kjo që rezultoi 20% më e lartë se vitin e kaluar.